Policia e Durrësit ka gjetur automjetin tip Benz me të cilin kanë lëvizur autorët të cilët ekzekutuan mbrëmjen e djeshme me 5 plumba, biznesmenin Leonard Muratajt, 49 vjeç. Automjeti është gjetur i braktisur në Vorë, ndërkohë mësohet se ky automjet është me targa të reja dhe të rregullta. Policia po merret me këqyrjen e automjetit për gjetjen e gjurmëve, të cilat do t'i dërgojnë tek autori. Gjithashtu janë marrë në pyetje mbi 15 personat që kanë edhe njohje me autorët, janë bërë kontrole banesash, si dhe është marrë në pyetje personeli i lokalit. Drejtues të policisë shprehen se janë afër zbulimit të ngjarjes. Mësohet se 49 vjeçarit Leonard Muratajt është ngritur prit në hyrje të lokalit të tij në sheshin Iliria të Durrësit, rreth orës 18:20, ku një person ka zbritur nga makina dhe ka qelluar rreth 15 metra larg tij. Ndërsa në momentin e vrasjes atentatorët kanë shfrytzuar errësirën dhe mungesën e klientëve në lokal, jo vetëm për ta ekzekutuar, por edhe për t'u larguar nga vendi i ngjarjes. Leonard Muratajt, 49 vjeç, është një emër i skeduar nga policia. Ai është i martuar dhe baba i dy fëmijëve, i arrestuar në vitin 2005 me akuzën e vrasjes së një banori të qytetit të Durrësit në tetor të vitit 1998. Gjyqi u zhvillua në Tiranë, gjykatën e krimeve të rënda, e cila shpalli të pafajshëm Muratajt, pasi organi i akuzës nuk arriti të vërtetojë me prova akuzën ndaj tij. Biznesmeni Murata është akuzuar për pengmarrjen e Artan Ilmiut në vitin 1998 dhe vrasjen e babait të tij, Nuhi Ilmiu, po atë vit.